Filoni po dike shumë. Ku e dim na Filoni që din shumë, e dëgjojmë duke folë, e dëgjojmë duke elaboru, ose ja lexojmë shkrimet, ose kryesisht qitoja, ose e nim që ka po fletë, ose e lexojmë që ka shkrua dhe në basë saj, gjykojmë se ai pas ka shumë dije. Me gjithatë dije e mirë fillt, si mbas preferencave të islamit, nuk është thjesht vetëm dija teorike, edhe pse ajo është bazë, njeriu i cili nuk din teori, s'ka mundësi me ditë as praktik. Mirë po nëse ndalet të teoria edhe nuk kalon në aspektin e praktikës, islami atë nuk e quen dije. Madje, pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, në mesin e shumë lutjeve dhe kërkesave që ja ka bo Allah të madhruar për me erujt prej gjanave të padobishme, e ka lutë që ta ruaj edhe nga çka, edhe nga dija e cila është e padobishme. Pra, kemi shumë hadithe të cilat na i transmitojnë lutjet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që fillojnë me e'udhu bike, ose Allahume inni e'udhu bike, o Allahun kërkoj mbrojtjen tënde nga plot gjana, nga varfria, nga ignoranca, nga kjo, nga kopracia, nga dembelia, nga frika, nga qyçan lëku, nga kësi gjana, e në mes tjerash, në transmitimet shumë ta po flasim, në mes tjerash, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka kërkuar Zot më mbroj edhe nga min e ilmin la yanfa, nga dituria e cila nuk bën dobi. Dituria e cila nuk bën dobi është dituria e cila nuk prodhon vepra, përderisa është dije e aplikueshme. Dhe më thonë, është dije, po e zonë, e di që duhet me u falë. E din që duhet me u falë, po nëse s'falësh, ajo dituri nuk është e dobishme. E di që duhet me dhonë, po nëse s'jep, nuk është dituri e dobishme. E di që duhet me punu, po nëse s'punon, dhe më thonë, asaj që ka ty po të doket se e din, nuk jetu ja po hajrin tash, e ndoshta nuk kemi ja po hajrin asë në të ardhmen, për deri sa atë dije nuk e përkthen ose nuk e zbërthen në praktik.